إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira amma ba'd. Të gjitha lavdërimet i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala, atë lavdërojmë, ndihmë dhe falje vetëm prej tij kërkojmë. I kërkojmë mbrojtje Allahut nga e keqja vetëve tona dhe punëve tona. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kusht ta humbë, ndërsa atë që ai e çojë në humbje nuk ka kusht ta udhëzojë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejtë përveç Allahut vetëm partak. Po ashtu dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Lëvdata e shumt dhe shpëtimi i madh i Allahut qoftë mbi të, mbi familjen dhe shokët e tij, si dhe mbi të gjithë ata që i pasuan ata me përpikmëri deri ditën e Kiametit e më pas. Vëllezër të nderuar, lavdërimet i takojnë vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili na mundësoi që të fillojmë sot bashkarisht mësimin e një libri madhështor, plot dobi dhe tepër të rëndësishëm në jetën e muslimanit. Ai është libri i gjunaheve të mëdha, të cilin e ka shkruar Imam al-Dhahabiu, Allahu e mëshiroft, i cili është një ndër dietarët e mëdhej të umetit dhe një ndër dietarët e mëdhej të hadithit, si dhe një ndër dietarët që shquheshin për memorizimin e tij. Vëllezër të nderuar, sa i përket shpjegimit të këtij libri, unë kam zgjedhur që t'i referohemi shpjegimit të shejkhut ton të nderuar, Sheikh Sulejman Ar-Ruhailit, Allahu e ruajt dhe e shpërblef më të mira. Ndaj, lut Allahun e lartësuar që këto mësime të jenë të dobishme për ne, ripërtëritse të besimit ton, si dhe forcuese të vendosmërisë son për kërkimin e dijes dhe praktikimin e saj. Atëherë, përpara se të fillojmë leximin në librin e Imam Dhahabiut, Allahu e mëshiroft, do të përmend parathënien që ka bërë Sheikh Sulejman Ar-Ruhaili, Allahu e ruajt, në fillimin e shpjegimit të këtij libri. Atëherë, Sheikhu, Allahu e ruajt, fillon parathënien dhe shpjegimin e këtij libri duke thënë se Allahu subhanahu wa ta'ala i krijoi njerëzit për adhurimin e tij. Dhe thot ashtu sikur se thot Allahu i lartësuar në librin e tij: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk i kam krijuar xhinët dhe njerëzit përveçse që ata të më adhurojnë. Pra ajo që vjen në dukje shehu këtu dhe që na tregon dhe na bën me dije neve, është qëllimi për cilin Allahu i lartësuar na ka krijuar neve dhe këtë urtësi të madhe për cilën ai na ka krijuar. Me qëllim se robi është i angazhuar, pra me angazhimet e tij ditore, ndodh që edhe mund të harroj këtë qëllim madhështor për cilin ai e krijuar. Dhe kështu shehu pra na kujton neve në këtë parathënie dhe të tij. Thot kështu, thot shehu, duke qenë pra se Allahu i lartësuar i krijoi njerëzit për adhurimin e tij, atëherë ai dërgoi të dërguarit dhe pejgamberët me qëllim që ata t'ua mësojnë njerëzve se si ta adhurojnë Allahun e lartësuar. Pra se si ta adhurojnë Allahun e lartësuar dhe se si ta përmbushin këtë qëllim dhe urtësi madhështore për cilën Allahu i lartësuar i ka krijuar ata. Kështu thot, feja e gjithë pejgamberëve dhe të dërguarve ishte një fe, e cila është veçimi i Zotit të botrave, me adhurim, dhe që të mos adhurohet askush tjetër përveç Allahut të lartësuar. Pra, Allahu i lartësuar i dërgoi të dërguarit e tij dhe pejgamberët. Dhe këtë zinxhir të dërgimit të pejgamberëve dhe të dërguarit e tij e mbylli dhe e vulosi me të dërguarin e fundit, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte
zotriu i pejgamberve dhe i të dërguarve. Gjithashtu pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ishte më fisniku i tyre, si dhe ishte më i përsosuri dhe ai i cili kishte shariatin dhe legjislacionin më të madh dhe më të përsosur. Ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam erdhi me fen e të gjithë pejgamberëve dhe të dërguarve, e cila ishte feja islame. Ai erdhi pra me të gjithë fen e pejgamberëve dhe shariati i tij, legjislacioni i tij ishte më i ploti dhe më i lehti, thot shehu, Allahu e ruajt. Vëllezër të nderuar, Allahu i lartësuar i zbriti të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam Kur'anin, pra fjalën e tij, dhe bashkë me të zbriti një të ngjashëm me të që është suneti i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky sunet shërben si sqarim dhe shpjegim i librit të Allahut të lartësuar. Tani shehu do të vazhdoj të shtjelloj disa rregulla që kanë bëjnë me udhëresat dhe ndalesat që përmendet në Kur'an dhe Sunet. Thot shehu, Allahu e ruajt. Thot Kur'ani dhe Suneti ka udhëresa dhe ka dhe ndalesa. Pra, të gjithë ne kur lexojmë Kur'anin dhe kur lexojmë hadithet pejgamberike, ne do të hasim se gjatë leximit do të hasim se në to ka udhëresa, por ka edhe ndalesa. Shehu thot, këto thot udhëresa që neve pra i hasim, këto udhëresa janë dy llojesh. Thot ke udhëresa të cilat janë në formë të detyrueshme. Pra të cilat domethënë nënkuptojnë obligueshmëri. Pra udhëresa që janë obligim të zbatohen. Thot, ndërsa lloji i dytë i udhëresave janë thot udhëresat të cilat kanë ardhur në formë zgjedhje, të cilat nënkuptojnë që janë të pëlqyeshme. Që do të thot, janë udhëresa që pëlqehet që ato të zbatohen nga ana njon. Po ashtu thot shehu, Allahu ruajt, se edhe ndalesat janë dy llojesh thot. Thot ke ndalesat të cilat kanë ardhur në formë të prerë dhe të rrept, të cilat nuk duhen bën, dhe këto quhen haram, pra të ndaluara rrapsisht. Dhe ai i cili bën këto merr gjuna. Ndërsa lloji i dytë i ndalesave thot janë ndalesa të cilat kanë ardhur në formë zgjedhjeje, që do të thot që janë të urryera që ato të veprohen. Pra, çfarë kuptojmë nga kjo që tha shehu jon? Kuptojmë pra se këto udhëresa dhe ndalesa që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet nuk kanë të gjitha të njëjtën gradë, por se ke udhëresa që janë të detyrueshme, pra janë obligim që ato të zbatohen, ke dhe udhëresa që janë të pëlqyeshme, që është e pëlqyeshme që ato të zbatohen dhe njeriu nuk ngarkohet me gjuna nëse nuk i zbaton këto udhëresa të pëlqyeshme. Aleikum selam rahmetullah. Ndërsa tjetra janë ndalesat që janë pra që e thamë dhe ato janë dy llojesh, ndalesa që janë të detyrueshme që ato të mos veprohen, që quhen haram, dhe ndalesa që janë me zgjedhje që quhen të papëlqyeshme, që ato të veprohen, por se nëse njeriu nëse i vepron ato, nuk merr gjuna tek Allahu i lartësuar. Thot shehu, Allahu ruajt. Thot Allahu i lartësuar ka urdhëruar përbindjen ndaj tij dhe përbindjen ndaj të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu thot ka urdhëruar thot për që mos të kundërshtohet ai dhe që mos kundërshtohet i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe bindja ndaj Allahut, për cilën pra na ka urdhëruar Allahu, bindja ndaj Allahut ka të bëj me veprimin e urdhëresave dhe me ndalimin nga dalesat. Pra njeriu kur i zbaton urdhëresat e Allahut,
kjo tregon se ai i është bindur Allahut. Po ashtu, kur njeriu ndalohet nga ndalesat e Allahut, kjo tregon që ai po i bindet Allahut të lartësuar. Aleikum selam. Tani sa i përket bindjes ndaj Allahut të lartësuar. Sheikhu vazhdon të bëj dhe një shtjellim tjetër dhe thot: kështu thot, tek bindja ndaj Allahut të lartësuar futen 5 gjëra. Tek bindja ndaj Allahut të lartësuar futen 5 gjëra. E para është veprimi i asaj për cilën ka urdhëruar Allahu i lartësuar. Veprimi i asaj për cilën ka urdhëruar Allahu i lartësuar, por se që është në formë të obligueshme. Pra që është obligim që ajo të veprohet. Unë kam sjellur disa shembuj me qëllim që këto rregulla që i sqaron dhe i tregon shehujon që të kuptohen pak më mirë. Pra veprimi i asaj që ka urdhëruar Allahu në formë të obligueshme. Shembuj për këtë është për shembull falja e 5 kohëve të namazit. Allahu ka urdhëruar për to në mënyrë të obligueshme. Këtu nuk ka domethënë vend që njeriu të zgjedhë dua të fal namazet ose jo. Por sa ajo është e obligueshme që njeriu e ka për detyrë që t'i fali ato. Përndryshe, ai merr gjunaf tek Allahu dhe është i kërcënuar me zjarr. Thot e dyta është veprimi i asaj për cilën ka urdhëruar Allahu, por se jo në formë të obligueshme. Që do të thot është e pëlqyeshme që ajo të veprohet. Dhe shembull për këtë është larja në ditën e xuma, e cila është e pëlqyeshme që njeriu të lahet ditën e xuma. Dhe argumentet kanë treguar se larja në ditën e xuma është e pëlqyeshme dhe jo obligim. Që do të thotë që njeriu nëse e lën atë, nuk merr dhe nuk ngarkohet me gjuna tek Allahu i lartësuar. E treta që futet tek bindja ndaj Allahut të lartësuar, përmend shehu këtu, thot është lënia e asaj gjëje ndaj të cilës ka ndaluar Allahu i lartësuar, pra në formë të prerë, e cila futet tek haramet. Dhe shembull për këtë është për shembull pirja e alkoolit. Allahu ka ndaluar për pirjen që të pihet alkooli. Edhe ndalesa këtu do të thotë që është haram. Që nëse njëri pi alkool, ai ngarkohet me gjuna dhe është i kërcënuar me zjarr. E katërta është lënia dhe braktisja e asaj gjëje ndaj së cilës ka ndaluar Allahu i lartësuar, por se jo në formë të prerë, por se për shkak se ajo është e papëlqyeshme tek Allahu i lartësuar, sikurse është hyrja në xhami me këmbën e majt, sepse kjo është diçka e papëlqyeshme. Dhe e fundit tu që përmend shehu është thot veprimi ose lënia. Pra veprimi ose lënia e asaj gjëje që është e lejuar. Por se thot me niyetin e mirë. Kur e bën me niyetin e mirë për hir të Allahut, ajo shndërrohet dhe kthehet në bindje ndaj Allahut të lartësuar. Edhe shembull për këtë është fjetja gjumë. Fjetja gjumë është diçka e lejuar. Allahu nuk ka ndaluar që të flesh, as nuk ka, domethënë të ka urdhëruar të flesh gjumë. Vetëm në ato raste kur ti domethënë gjumi si thosh e ke nevojshme për trupin, por se është diçka e lejuar. Edhe thon dietarët, thot nëse njeriu e bën niyetin që të forcohet me gjumin për përmbushjen e obligimeve ndaj Allahut të lartësuar, atëherë thot gjumi kthehet në një vepër të mirë dhe në bindje ndaj Allahut të lartësuar, për të cilin njeriu merr shpërblim. Edhe kjo tregon se si thosh, kjo tregon për vlerën e madhe që ka niyeti dhe se njeriu mund ta shndërrojë jetën e tij të gjithën në adhurim. Mjafton që ai të bëjë niyetin kur të fler gjumë, që unë dua të forcohem me qëllim që të arrij të plotësoj adhurimin për të cilin ka krijuar Allahu, dhe ai kështu merr shpërblim dhe kalon jetën e tij
plot me adhurim dhe të njëjtën gjë mund të veprojë edhe me gjëra të tjera që janë të lejueshme. Pastaj shehu kalon tek gjunahu. Kalon tek gjunahu dhe vazhdon të shpjegojë çështjet që kanë të bëjnë me gjunahun. Thot shehu, thot gjunahu thot është i kufizuar vetëm në dy gjëra thot dhe nuk ka një të tretë në to. Gjunahu është i kufizuar vetëm në dy gjëra. Thot e para thot është lënia e obligimeve. Pra kush quhet gjunah? Lënia e obligimeve. Këtu thot kufizohet gjunahu. Dhe çfarë tjetër dhe tek veprimi i harameve. Pra i gjërave që i kanë ndaluar Allahu. Pra çfarë quhet gjunah? Nëse ti lën një obligim jo të pëlqyeshëm, por se një obligim që është i detyruar, atëherë ti ke rënë gjunah. Nga ana tjetër, nëse vepron një prej ndalesave që ka ndaluar Allahu në formë të prerë, të rrepë që hyn tek haramet, atëherë këtu ke rënë në gjunah. Pra shehu thot që gjunahu vetëm në këto dy gjëra thot kufizohet thot dhe nuk ka një të tretë në to. Dhe shehu na sjell dy shembuj këtu për të treguar këto dy lloje të gjunahve. Thot shehu Allahu e ruaj. Thot dhe këto dy gjunahe thot kanë ndodhur në qiell përpara se të zbriste Ademi alayhis salam në tokë. Thot kur Allahu i lartësuar i urdhroi me lajket dhe Iblisi ishte bashkë me melajket, por se nuk ishte prej tyre, sepse ai ishte prej xhinve. Pra ishte bashkë me melajket, por se nuk ishte prej tyre. Thot, i urdhëroi ata që t'i bëjnë sejdë Ademit. Dhe që të gjithë ju bindën Allahut, melajket që të gjithë ju bindën Allahut dhe i bën sejdë Ademit alayhis salam. Ndërsa Iblisi kundërshtoi dhe nuk i bëri sejdë atij, në kjo për shkak të mendjemadhësisë dhe vetë pëlqimit të tij. Kështu që kundërshtimi që bëri Iblisi në këtë rast thot ishte në mosveprimin e urdhrit të obliguar. Pra jo në mosveprimin e urdhrit të pëlqyer, por në mosveprimin e urdhrit që ishte obligim që t'i bindej Allahut të lartësuar. Ndërsa e dyta thot, kur Allahu i lartësuar e futi Ademin alayhis salam bashkë me Hawan alayhis salam, pra nënën ton, babain dhe nënën ton, kur i futi ata dy në xhennet, i ndaloi ata dy që të hanin nga një pemë e caktuar. Dhe thot, dhe përmend ajetin kuranor, mirë po, fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuri anhuma min sawatihima. Mirë po shejtani i cyti ata dy, që t'u zbulonte atyre vendet e turpshme të mbuluara të trupit tyre. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Dhe u tha atyre që Zoti juaj nuk ju ka ndaluar juve nga kjo pemë, përveç se që ju të mos jeni prej melajkeve dhe që të mos jeni prej të përjetshmeve. Wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Dhe ju betua atyre duke u thënë atyre se unë për juve jam prej këshilluesve. Dhe dietarët kur kanë komentuar dhe kanë folur për këtë çështje, kanë thënë se Ademit alayhis salam nuk i shkon të ndërmend që dikush mund betohet për Allahun e rrejshëm. Edhe kjo është shkaku që ai u mashtrua nga shejtani mallkuar. Dhe thotë shehu këtu, dhe Ademi alayhis salam e kundërshtoi Zotin e tij dhe gaboi. Kështu që të dy ata hëngrën nga pema që ishin ndaluar. Pastaj Ademi alayhis salam mësoi disa fjalë nga Zoti i tij dhe i kërkoi falje atij dhe Allahu subhanahu wa taala e fali atë dhe prandaj thot shehu tu fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayh innahu huwa at-tawwabur rahim.
thot dhe Ademi thot, pranoi dhe mësoi disa fjalë nga Zoti i tij dhe ai e fali atë, më të vërtet ai është falës i madh dhe është mëshirues. Pra, kundërshtimi i Ademit a.s. në këtë rast futet tek veprimi i ndalesave që nuk duhet veprohet, pra që janë haram që ato të veprohen. Pra thot shehu, gjunahu thot në këto dy çështje ndodhi në lënien e urdhrit të obliguar që përmendëm pak më parë, dhe në veprimin e asaj ndaj së cilës ka ndaluar Allahu i lartësuar në mënyrë thot të prerë që është ndaluar dhe haram që ajo të veprohet. Dihet se shkallët e gjunaheve ndryshojnë, pra gjunahet nuk janë të njëjta njëra me tjetrën. Pra dihet se gjunahet ndryshojnë, shkallët e gjunaheve ndryshojnë qoftë në shëmtinë e tyre, por edhe në neverinë e tyre. Dhe kjo thot shehu është me unanimin e të gjithë njerëzve që kanë logjik. Ashtu si kurse gjunahet ndryshojnë edhe në ndikimin që kanë ato tek feja e personit që i bën ato gjunahe, qoftë në aspektin e cilësimit dhe përshkrimit të tij, po qoftë edhe në aspektin e pranimit të dëshmisë së tij në gjykatë e tjerë. Dhe kjo thot me unanimin e gjithë dietarëve. Pastaj shehu këtu vazhdon dhe na tregon se dietarët kanë rënë në mos pajtim në çështjen se a ndahen gjunahet në gjunahet të mëdha dhe në gjunahet të vogla, apo që të gjitha gjunahet janë të mëdhaja dhe nuk ka diçka që quhet prej gjunaheve gjunah i vogël. Thot, disa prej seleve shkuan tek mendimi thot se veprimi i çdo gjëje ndaj së cilës ka ndaluar Allahu i lartësuar, ai është gjunah i madh. Dhe nuk ka asgjë prej gjunaheve që të quhet gjunah i vogël. Këto selef, që kishte edhe dietar të cilët i pasuan në këtë mendim të tyre, këto selef nuk kanë parë tek gjunahun vetvete, por se këto kanë parë se cili është ai ndaj cilit bëhet gjunahu ose cili është ai që kundërshtohet. Pra ata pan tek madhështia Allahut të lartësuar dhe tek madhështia thot e mirësisë së Allahut ndaj robit, dhe thanë se çdo kush që kundërshton Allahun e lartësuar, ai thot ka bërë një gjunah të madh. Dhe thot shehu, këtë mendim pak veta e kanë thënë thot, dhe nuk është se kanë ndonjë argument thot që e mbështet këtë mendim. Ndërsa thot shumica e dietarëve të umetit kanë shkuar tek mendimi se gjunahet, disa prej tyre thot janë gjunahe të mëdhaja, ndërsa disa gjunahe thot, disa prej tyre janë gjunahe të vogla. Dhe kjo është ajo për cilën kanë treguar argumentet. Dhe thot se Imam al-Dhahabiu do t'i përmendi disa prej këtyre argumenteve, thot dhe ne thot do t'i sqarojmë dhe do t'i shpjegojmë ato, si dhe do t'i sqarojmë thot edhe aspektin, si thush do t'i sqarojmë thot edhe argumentet, pra aspektin dhe argumentet thot në këtë çështje. Mirë po thot hajri, mirësia e besimtarit e gjithë hajri në dunja dhe në ahiret thot është thot tek largimi nga gjunahet e mëdhaja. Pra lumturia e besimtarit, si në këtë botë dhe në botën e tjetër, është tek largimi nga gjunahet e mëdhaja, dhe këtë do ta shikojmë edhe pak më poshtë që do ta përmendi dhe do ta sqaroj shehu i nderuar, Allahu e ruaj. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.